Vendoseni këtë përzierje në gjuhë para se të flini dhe kur nuk të të zgjoheni të lodhur. Idealisht gjumi natës të shtetor, por shumë prej nesh flem pak. Dhe kur zgjohemi, jemi të lodhur si kur nuk kemi fjetur fare. Ky nuk është problem vetëm për njerëzit e moshuar, por shumë të rinj gjithashtu ndjejnë këtë problem. Jetesa e nxituar dhe stresi po shkaktojnë mungesë gjumi. Ne besojmë se nëse flem 6 ose 7 orë, ndryshimi për një orë nuk është problem, por është e kundërta. Një orë bën një ndryshim të madh dhe ndikon në shëndetin tonë. 8 orë të rekomanduara të gjumit rimbushin energjinë e humbur në trupin tonë. Energjia që kemi humbur gjatë ditës, përpiqemi ta marrim atë me kafeinë, e cila është vetëm e përkohshme. Ndjejmë një nxitje të energjisë për një kohë të shkurtër dhe më pas situata është më e keqe. Për një gjumë më të mirë natën, është shumë e rëndësishme të mos punosh në kompjuter ose të shohësh televizor të paktën një orë para shtratit. Nëse punoni ose shikoni televizor, atëherë truri juaj është aktiv dhe ka nevojë për kohë që të qetësohet dhe për këtë arsye nuk mund të bini në gjumë menjëherë. Sot ne do t'ju tregojmë një ilaç efektiv që do t'ju ndihmojë me problemet tuaja të gjumit dhe ditën tjetër do të keni energjinë e nevojshme. Të gjithë këto përbërës që ju nevojiten i keni në shtëpi. Përbërësi i fshehtë në këtë ilaç natyral është kripa rozë e Himalajeve. Kjo krip e manitshme rregullon nivelin e melatoninës, e cila është një hormon vendimtar për një gjumë të mirë. Gjithashtu, kripa e Himalajes ndihmon kundër depresionit, sepse ajo ndikon në nivelet e neurotransmetuesve, gjithashtu stimulon funksionin e gjendrave të veshkave për të luftuar sëmundjet. Lufton me sukses migrenat dhe jep një rezultat fantastik si një eliminator i peshës së trupit. Kjo është mënyra se si ta përgatisni këtë ilaç natyral të gjumit. Përbërësit që ju duhen janë: një lukë krip gjethe roz Himalaje, 5 lukë çaj mjalte të përpunuar, ullëzimet. Përzjeni mjaltin me kripën e Himalajes në një kavanoz xhami. Para se të shkoni në shtrat, vendosni një lukë çaj të vogël përzier në gjuhën tuaj. Me këtë përzierje do të bini në gjumë pothuajse me njëherë, dhe kur të zgjoheni, të nesmen, do të ndjeni të freskët dhe plot energji. Ky ilaç ju ndihmon të bini në gjumë më shpejt dhe të zgjoheni plot energji.